Një o koni martu një kamarier 12 vjet. Qështë? Me një aty ka punu. E, a di qysh ka hinje i kamarier, aja ka urmava në rej, qështu? 7-18 vjet. U martu, lindi thmi, halo, tani e pa të bonë qëtëherë. 2019, të ndarës me një patir, dhe së më patashku. E, u martu me ta më punojnë, vishë rrujshin pare. Aja 25 erë natën, kë qaq, plus ka pak shovë jelëshin. A 25 dhe që ka natën, sa me ta? Fem në ta. Jo, që aja e Shqipnijës, që aja, se së pëmuj, me dritë ato, aja ka po station son, goti, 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 mi kaloshin. Ta shi shtu punu. Sa e ka posha, posa e kaloshin? Nuk i di sa vë station, sa e o kone fort, vike njëri në okej, okay. 3-4.000 euro i lanki për ta. Vetë shamponja e sopike bol. I marrë shën shishat kër i vika e shamponjat, i që i shën shpet gjithë. I marrë kënë në në lulla mjelke në të. Shëmë të mira. E, problem. Aja u konë femën e fort. A ma interesant, i mu që ditë pëse së mundet i nëzën njeri që të femën e të muzikës. Dikush i nëzën e samet. A di qësh janë këtu si lotari janë. Për shëma 10.000 vetë shkojnë, 50.000 bjen janë. Unë e pletë sheshni kompost që i kanë zonë. Bjen janë 50.000 shambu. Po sti, vëlla, pletë unë e kompost sheshni. Ka post, po të grëjnë atë dëqysh. Së kur lotë. Dhe që ato dhe i kanë grëjnë, për shambu, dhe kanë dojnë me ta dhe i kanë grëjnë. Te e kanë bon, te e kanë bon. Ju kanë marë pare, kështë. Po, te e kanë bon, i kanë grëjnë mirë, plus kur e janë dojnë me tu, se ato s'janë që kalojnë me ty një vjetë e dy. Ato një mujë dy edhe të përzojnë. I të grëjnë mirë edhe hecën, pësë dhjim. Dhe me kalu me të të marrin shumë pare. Shumë dhe tepër. A më që ditë na inë. Një kafën është ta me pi me të të lipin pare, a najsen. Të lipin. Qa, jo mërë të lipin ku me ditë qka, me që ku me ditë ku. A më që ditë në qysh që ta mashë që, që ta djenë, që ta burra, qysh shka ju do këtë e mirë. I pëlqenë mërë ku me ditë është. Jo be inë, unë e ku vrejtë edhe muzika dhe të njak, Dhe kure lash që ju largova pe i cimalovit, së më ka pasi një fort, më të rehe më boni shumë ma shumë, shumë ma shumë ke vujt kure ke pas lam muziken që së më përneshe. Që s'ke pas përneshe. A, muzik, pa. Pa. Shumë ku pas vujta, ka. Shkesha, nesha, u bajsha nervos, qysh. Tej, për tej, për tej, a di kur tej, kur këm hinë një cimalov, së më ka largu. A dhe ide. Jo, valoj. Sti, ten aja. Është të njakë së në letë, që qëtash me grejkin që kenëm që atyë, njëtit punëtor ishin, njëtit gazdalar, njëtit mishteri, veç femna që ishin rru. Njëtit, njëtit, thash, ma bajnë ke vlo jam të ke, o batë të ke, ten muzika njakë më së në letë. Si komorja. A? Si si ajo është... Si njakë njerëzve, komorja. A di qysh, si si loto është ajo, si kazino. Ten komorja që është... Ku me di qysh, që në diskoteka pet jo. Diku i hinë gjak diskoteka, sa në që ka dhe njëzë. Se di, muzika më të hinë është keq, ten gjak. Kolojët njëzë, ten gjak muzika, si muzik.